E jo, përshëndetje gjithëve, Nili jam kthyer te loja e Air 2025, sa do të fluturoj me këtë avionin e vogël, si që po shihni. Ja, ku është, e di më keni shkruar koment, bëni, pse s'po bën, pse s'po bën ma video, s'ko mujt me bo se jam kanë pushime, e nuk e kom pasur kamerën me veti. Fani që po lëviz pak kamera, po nuk është në rregull diçka, se s'e kom përdor. Kështu. E di, jam tu i bo video të shkurta, por nuk kam çka bëj. Ja, këtu është aeroporti. E di, gjithmonë jemi tu shkuar te aeroporti njëjtë, po si fillon loja të që te aeroporti i njëjtë, nuk e di pse. Ja, te ky aeroporti, mundeni me shiku videot. Ja, zbriti, ja, mirupafshim, kaq ishte.